Koha moderne ka sfiduar çdo familje, madje edhe ato tradicionale. Ndërhyrjet nga brenda dhe jashtë tashmë janë evidente në familjet tona. Shumë familje nuk mund të besojnë për veprimet e fëmijëve të tyre, ani pse janë në dijeni që koha të cilën jetojmë është e vështirë t'i shpëtojmë të gjitha ndërhyrjeve. Shumë familje u munduan dhe tentuan të ndjekin rrugën e vjetër familjare duke iu përmbajtur rregullave fetare e tradicionale, por që fëmijët, nipat dhe mbesat u larguan ose devijuan kushtimisht nga rruga që ndjekën të parët e tyre. Kështu, një nënë e bukur, e moralshme dhe e sinqertë mbeti në duart e një nuse apo reje të pamëshirshme. Ndonëse i edukoi fëmijët, ishin familje me emër. Martesat e djemve ndryshuan gjërat e ruajtura me fanatizëm në këtë familje. U gëzua kur e martoi djalin, por nuk e mendoi që një ditë nevoja e saj për nusen e djalit do të jetë kafshata e bukës. Ndonëse kaluan vite, u bë kohë e gjatë. Tashmë vjehrra ishte në moshë të shtyrë dhe kishte nevojë për shërbimin edhe të djalit, por edhe të rejës. Me kalimin e viteve, kjo nënë kishte nevojë më shumë për shërbimin e të tjerëve, por edhe të rejës apo nuses së saj, pasi tash pleqëria e kishte lodhur, e kishte molisur dhe kishte nevojë për shërbim. Nga shumë ditë që kishte nevojë për ndihmë, ishte edhe një nga netët e paharruara të saj. Mbeti pa bukë, nusja nuk ia përgatiti bukën. Djali në punë, nipa dhe mbesat, disa në shkollë e disa të tjerë të mbyllur në dhomat e tyre. Erdhi koha e darkës dhe kjo nënë po pret që të darkojnë si darkonin herave të tjera, normalisht. Por, një gjë e tillë nuk ndodhi. Djali ishte në punë dhe nuk vinte në atë kohë. Nusja kishte shkuar në dhomën e saj, e mbyllur, nuk dilte fare nga shtëpia apo dhoma. Kjo nënë e moshuar, e bukur dhe e uritur priste që buka të vinte dhe të hante darkën. Por meqë pa që nuk ka lëvizje për përgatitjen e darkës, i tha nuses që a ka bukë për sonte, sepse jam e uritur, nusja heshti dhe shkoi në dhomën e saj. Kjo nënë u mërzit dhe u ngushtua shumë. Pas një kohe reja doli nga dhoma dhe tha, Unë nuk jam e uritur, e as fëmijët, ty nuk e di se çfarë të përgatis. Shnosh deri nesër. Dhe iku në dhomën e saj. Nëna e shkretë, e moshuar, e uritur, me mallin e një kashore të bukës, shkoi për të fjetur në dhomën e saj. E zuri gjumi ashtu e uritur. U zgjua në mëngjes, priste me padurim bukën, por përsëri nusja nuk e kishte përgatitur ushqimin, madje ajo ende ishte fjetur, në gjumë. Kjo nënë kërkonte bukë. Dëshiroi të marrë rrugën për në market, por nuk kishte guximin të ecte vetë pasi që kishte problem me të ecur, por edhe me shikim. U frikësua dhe nuk u nis. Priti sa priti, hyri brenda. Kur hyri brenda, e pa nusen duke u veshur, duke u përgatitur dhe doli për shëtitje, ndërsa nana mbeti pa bukë. Kërkoi bukë të ftoftë apo bukë bajat. Gjeti dhe ashtu e lodhur me ato duar me rrudha, E mori bukën e ftoftë apo bajat dhe e hëngri në oborrin e shtëpisë me një gotë ujë. Doli në oborrin e shtëpisë e mërzitur, bashkë me bukën e ftoftë apo bajat dhe një gotë ujë dhe ashtu drekoi. E mërzitur, e lodhur dhe njëkohësisht e zhgënjyer me djalin dhe nusen, Iu mbushën sytë me lot, por heshtte nuk fliste. Mund të duket diçka si e pabesueshme, por po jetojmë në kohën e sfidave të shumta. Po jetojmë në kohën e globalizmit ku gjithkush mendon për vete. Po jetojmë në kohën ku çdo gjë është materializuar. Kujdes me nënat e juaja, kujdes me vjehrrat e juaja. Mos i leni të uritura, mos i leni me mallin e bukës. Nëse nuk mund ta përgatisni, të paktën ia paguani apo ia porositni. Kujdes me nënat, kujdes me vjehrrat.